drama me presidentin Begaj. Pra ta zëm që ishte një situatë antagonizmi me presidentin, me ish-presidentin Ilirmeta, por tani me presidentin Begaj që e ka zgjedhur vetë, ai duhet ta pyesë këtë gjë, ka mungesë koordinimi mes qeverisë dhe institucioneve tjera. Ka mungesë përcaktimi të vijës politike së jashtme brenda qeverisë. Ju nuk do ta besoni që një diplomat po brenda në Ministrinë e Jashtme nuk e din se cila është linja që duhet ndjekin, sepse kjo linjë përcaktohet në kryeministri dhe është ekskluziviteti kryeministrit. Dhe kjo është një skandal shumë i madh që ndodh. Ndërsa diplomatët që ngritët juve në që kanë mandatet e kaluara, 9 vite janë në mandatin e tretë. Kjo qeveri është një skandal i madh, sapo erdhi në pushtet, gjëja e parë që bëri ishte ndryshoi ligjin për shërbimin me jashtë. Dhe e bërë një mandat të ambasadorit, e bërë nga 4 vite, se u duken shumë, e bërë 3 vite. Pa. Dhe që në momentin e parë që e mëroj ambasadorit, i ka lënë ambasadorit, jo 3 vite, jo 4 vite, i ka lënë 8, 9, 10 vite, dhe kjo, jo vetëm që nuk ndodhë në asë një vënd antarët NATO-s, po kjo nuk ndodhë asë në vëndet më të humbura, dhe me thëmë një në raste shumë të ralla, dhe të gjithë diplomatët e tjerë, është pavësi për të ndërtuar një politikë të jashtme apo? Jo, kjo është e qëllim. Pse? Kjo është e qëllim dhe zoti Rama unë mendoj që ndër të tjera, siç ka denigruar figurën e mjekut, ka denigruar inxhinierin, ka denigruar ushtarakun, ka denigruar policin, ka denigruar dhe diplomatin. Domethënë, ai ka një... Mirë, po ky denigrim i diplomatit vjen me atë çmimin që thotë edhe Erli, se ai gradualisht fillon të shërben interesave të shtetit kundër. Ai ka denigruar të gjithë këto duke denigruar institucionet. Në momentin që institucioni del jashtë funksioni, sepse ai nuk funksionon në mënyrë institucionale, ai funksionon si individ. Që unë vendos çfarë bëj dhe i zeron çdo institucion tjetër. Në këtë formë ai zeron dhe çdo profesion tjetër dhe profesionist tjetër të nderuar. Njëtën gjë ka bërë. Dhe në politikën e jashtme, jo se nuk ka koordinim. Këtu nuk ka një ide brënda për brënda qeverisë, se cila është vija e politikës sonë jashtme. Është bërë një për her të parë në 30 vite, pas rëzimit të komunizmit, ku ka pasur, duhet ta pranojmë, që ka pasur një vit paktën të ndjekur pothuajse nga të gjitha partitë politike të pandryshuar në politikën e jashtme. Zoti Rama sapo erdhi në pushtet deklaroi që do të ndiqte një politikë të zero problemeve me fqinjet. A thua se ishte bër problem ndonjëherë Shqipëria për fqinjet, se Shqipëria nuk... A kemi sot zero probleme me fqinjet, kaq, dakor, Zoti Rama. Ishte një doktrinë, po ta marrim, një doktrinë pas një kuptim. Ishte një doktrinë e importuar nga Turqia, sepse kjo ishte ju është dukur interesante, mbaste pavarësisht se sot pas 10 vjetësh ka zero probleme me fqinjet me për Shqipërinë. Pastaj deklaroi që do të krijonte një trekëndësh të partneritetit strategjik. Pastaj përcaktoi Turqinë si faktor përcaktues determinues për Shqipërinë. Pastaj vendos një marrëdhënie shumë çuditshme me presidentin Vučić. Pastaj i kërkoi fillimisht sepse shkoi në Serbi dhe i kërkoi Serbisë që të njihte Kosovën dhe haroi brenda vitit se çfarë kërkese i kishte bërë. Thua se gjithë problemi ishte a e bënte deklaratën në Beograd apo në Tiranë? Si mos mehet shumë të shkuar, po të shoh drejtardhmes pastaj. Po ajo se si e ndoi që këtë deklaratë ne pa që ishte precisht e kundërt. Pastaj ndërtoi Ballkanin e hapur, ndërkohë që